vlezëre, motra nga mërgimi që jeni duke i kaluar pushimet në vendlindjen tuaj të dashur, struktura të pushtetit komunal në Malishev dhe përfaqësuese institucioneve qendrore e lokale, të nderuar mysafir, juri e nderuar, po fillojmë natën e dytë edicionit të 6 me radhë të festivalit folklorik Oda Llapushës 2019. Sonte, në një natë me motë më të mirë, shpresojmë të mos kemi fatin e keqë si mbrëm, për të ndërprer festivalin, ashtu si në ndodhi mbrëm. Ne i kërkojmë falje, por nuk ishte fajon, është visma jo, fushia natyrore që në bënd të ndërpresim edhe gjërat të tila, ka që të bukura si ky festival. Është natë e dytë të një festivali tashmë tradicional, ku do të performojnë me këngët e tyre, vallët dhe vepra të tjera artistike, këngëtare valltare nga vise të ndryshme të tregave shqiptare, po edhe nga diaspora. Dhe në fond, si zakonisht, do ndahen edhe çmimet për më të mirët konkurrent. Do të jenë gjithsej 9 çmime. Vendi i parë, çmimi Sali Eferis Krasniqi. Pastaj vendi i dytë, vendi i tretë, çmimi veterani folklorit për vendin e katërt, çmimi Beqir Gashi për deputantin më të ri, çmimi i karrierës për vendin e 6, çmimi i publikut për vendin e 7, çmimi për grupin më të kompletuar të festivalit dhe çmimi i diasporës. Juria jon e nderuar ka mbledhur pikët për natën e parë të festivalit dhe është e gatshme për të mbledhur ato për konkurrentët tanë të radhës. Janë profesorët tanë të nderuar, njohës të mirë të folklorit shqip, profesorët Zymer Neziri, profesor Adem Zeynullahu e profesor Sami Piraj, që na nderojnë me prezencën e tyre. Festivali po ashtu, përveç se do të ndiqet fizikisht këtu për ata që janë prezent, do të ndiqet edhe në internet drejt për drejt. Por, ne do të vazhdojmë aty ku e kemi lënë mbrëm, me që ka rënë shi dhe zëri Llapushës, shoqëria kulturore artistike, edhe pse e ftuar këtu në skenë nga unë, kam betur pa performuar. Andaj, i ftojmë tani me programin e tyre.